Ish prokurori i përgjithshëm i Republikës, Adriatic Lalla, u dënua sot me 2 vite burg nga gjykata e posaçme e apelit kundër krimit dhe korrupsionit. Trupa gjykuese la në fuqi vendimin e marrë më herët në shkallën e parë, vendim që përfshin edhe ndalimin për të ushtruar funksione publike për një periudhë 5 vjeçare. Vet Lalla mungoi në seancë, ndërkohë që ai duhet të përballet edhe me konfiskimin e të gjitha pasurive të tij. Por për avokatin mbrojtës Sokol Hazizaj, beteja ligjore do të vazhdoj. Gjykata, edhe shkallës parë, edhe apelit, ka bërë vetëm një gjë, copy-paste të gjitha pretendimet e organit procedural të hetimit, pa konsideruar asnjë gjë nga mbrojtja, për një realizimi i procesit rregull ligjor në gjykatën e lartë. Por duket se Adriatic Lalla e priste një vendim të tillë dhe i kishte marrë masat për të shmangur të paktën përkohësisht mbyllje në qeli. Ai rezulton të jetë larguar jashtë shtetit për kurim, fakt të cilin e konfirmoi edhe avokati. Di që është në regjim spitalor, hajde. Së ditë, mund të jetë në Shqipëri. Nuk kam komunikim shumë për sa i përket anës shëndetësore. Vendimi i apelit është i formës së prerë dhe i zbatueshëm. Nëse Lalla nuk gjendet për ekzekutimin e dënimit me burg, ndajti mund të shpallet një urdhër aresti ndërkombëtar. Ish prokurori i përgjithshëm u akuzua për fshehje dhe deklarim të rrem të pasurive.